To, biznesi amerikan është tepër kritik sa i takon klimës së të bërit biznes në Shqipëri, por edhe për ndryshimet e fundit ligjore që lidhen me sistemin e taksave, si dhe me amnistin fiskale. Enio Jaçë ka deklaruar ditën e sotme se problemi kryesor për Shqipërinë vijon të mbetet korrupsioni, ndërkohë që sa i takon rajonit, Serbia dhe Maqedonia e Veriut marrin më shumë investime nga bizneset amerikane. Në 24 orët e fundit, sa i takon COVID-19, janë kryer plot 366 testime, 90 persona ka rezultuar pozitiv, pas disa muajsh, pas një humbje jete, sot për fat keq ka humbur jetën një 72 vjeçar i pavaksinuar. Mjekët thonë se kulmi i infeksioneve do të arrijë në fund të muajit korrik. Nëna e re dhe fëmia e saj, vetëm 6 vjeç, për fat keq kanë humbur jetën ditën e sotme pasi kanë përfunduar me automjetin që ajo drejtonte në ujrat e lumit Osum në Berat. Shkaku ka qenë parakalimi i gabuar si dhe shpejtësia. Protesta e shtatkorikut e thirrur nga Sali Berisha duket se do të bëj bashkë edhe ata deputetë të cilët deri tani nuk e kanë pranuar Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike. Grida Duma, Ervin Saljani dhe Durata Çupi kanë thënë për ABC se do t'i bashkohen protestës, se do t'i bashkohen çdo lloj proteste që është kundër Edi Ramës. Gjykata e apelit kalon në Burg 9 persona të cilët u arrestuan në kuadër të operacionit Plumbi i Art, 18 ngjarje kriminale janë zbardhur fal dëshmive të Nureddin Dumanit, 32 është numri fletaresteve të lëshuara nga prokuroria e posaçme. Në ndalemi më gjerësisht me zhvillimet e ditës, biznesi amerikan duket se është tejet kritik sa i takon mënyrës së të bërit biznes në Shqipëri. Klimës së biznesit, ndryshimeve të shpeshta ligjore, sidomos ato që lidhen me sistemin fiskal, por edhe amnistia fiskale e cila është parashikuar nga qeveria shqiptare. Enio Jaçë thotë se problemi kryesor për Shqipërinë vijon të mbetet korrupsioni, ndërkohë që në rajonin ton Maqedonia e Veriut duket se është vendi më atraktiv për biznesin amerikan. Dhoma amerikane e tregtisë dhe industrisë ka qenë ashpër në lidhje me ndryshimet e propozuara në ligjin e tatimit të mbi të ardhurat. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Enio Jaçë deklaroi se ndryshimet shkojnë në kundërshtim me formalizimin e ekonomisë dhe kërkoi konsultim të gjerë me grupet e interesit. Nuk është në harmoni me formalizimin e ekonomisë, që do të thotë ne kemi vënë që ka disa shpenzime që nuk janë janë jashtë strukturave të fiskalizimit. Pra të dy ligjet duke sikur janë në mos përputhje me njëra tjetër. Dhe gjithashtu mendojmë që elementi i konkurrueshmërisë nuk është përmbushur. Një mundësi për pastrimin e parave të pista e ka cilësuar biznesi amerikan edhe nismën për amnistim fiskale dhe penale. Problemi që ne kemi pasur me ligjin e amnistisë fiskale ka qenë 2-3 parime, po parimi kryesor ka të bëjë me hapësirën që krijon edhe mundësinë që krijon për pastrimin e parave, edhe për evazion fiskal. Ky është problemi kryesor që ne kemi me ligjin e amnistisë fiskale. Ky është një problem që nuk e kemi vetëm ne, kanë shumë partnerë ndërkombëtar. Rajoni mbetet më tërheqës për investimet amerikane. Jaçë theksoi se Maqedonia ka më pak procedura dhe burokraci. Shembulli më i mirë në rajon është Maqedonia e Veriut, nuk është një sekret. Edhe vendesi Serbia e ndjekin Maqedoninë e Veriut në lidhje me standardet që ata kanë krijuar tashmë. Po është bazuar në procedura të thjeshta, të lehtësuara dhe të shpejta. Në Shqipëri mbetet problem korrupsioni dhe transparenca në tendera. Ne propozojmë miratimin e legjislacionit anti-rishfet, standardet të mira këtu janë të vendosura globale, janë të vendosura nga OSBE-a. I lidhur ngusht me antikorrupsionin është reformimi i plot i sistemit prokurimeve publike. Në vitin 2021, në Shqipëri ka pasur një rritje të investimeve amerikane me 62 milion euro. Kompanitë e ndërtimi do të kompensohen në masën 30% për shkak të rritjes së çmimeve të materialeve të ndërtimit. Vendimi i qeverisë tashmë është publikuar dhe hyn në fuqi.
Ndërkohë që në Komisionin e Shëndetësisë ditën e sotme ka patur debate për një çështje të tillë mes mazhorancës dhe opozitës. Ka qenë deputetja e Partisë Demokratike Grida Duma, e cila tha se në fakt kompensim duhet kenë njerëzit në nevojë dhe jo ndërtues të inkriminuar apo ndërtues që kanë lidhje me qeverinë. Drafti ka kaluar nëpër komisione dhe pritet që pas miratimit në këto komisione të kalojë në parlament po ashtu për miratim. Opozita ka kërkuar sqarime të detajuara në lidhje me ndërtuesit që do të përfitojnë kompensim deri në 30% për rritjen e çmimit të materialeve të ndërtimit. Kjo ka shkaktuar debate të forta në mbledhjen e Komisionit të Shëndetësisë ku u shqyrtua ky akt. Që nuk paguën dot faturat, dhe ai që paguën vajin, dhe ai sheqerit, dhe ai joti dhe imi, patjetër pra, patjetër. Nëse falimentojnë kompanitë, as vajin nuk e blen dot ai qytetari që thoni ju. Se del na puna. Po, po, pra, po. Patjetër, të marrë ky oligarku, ai që merr rrog të vogël, të do të paguaj 50% të rritjes, paguaj edhe naftën ai, paguaj edhe gjithë. Halën e kemi këta 5 që kanë marrë ndërtimin që janë tuajët. Kryetarja e këtij komisioni, Grida Duma, ka deklaruar se mbështetja financiare për rritje çmimesh duhet të shkojë për qytetarët në nevojë dhe jo për persona me rekorde kriminale, të cilët kanë në pronësi kompani ndërtimesh. Po, me këto kaq lekë që kemi, po, e mira është që të shkojmë tek emergjenca e njerëzve pra, dhe jo ke këta. Po s'ka lidhje, nuk ka lidhje me njerëzit, kjo është vetëm si buxhet. Këto informacione, 300 kontratat që ju i dini dhe kë mund të prek potencialisht, ne duam zyrtarisht. Ndryshimin e çmimeve e duam zyrtarisht dhe këto të dhëna të referencës së çmimit nga e para tek e dyta i duam gjithashtu zyrtarisht sa prek dhe që kjo elementi tjetër që është çdo kontratë do të bëhet publike. Por për zëvendës ministrin Ilir Bejtja, kjo mbështetje është e rëndësishme për të vijuar projektet dhe do të realizohet vetëm për disa materiale ndërtimi. Duhet efekti nga ndryshimi i çmimit të materialeve në totalin e kontratës të jetë më i madh se 5%, ashtu siç ka raste kur tash çmimi i egurit është rritur më herë, 2-3 herë, nuk përfiton gjithë rritjen që shkaktohet, por deri në 30% të vlefës së kontratës. Vendimin qeverisë për kompensimin e ndërtuesve ka shkaktuar debate dhe është kundërshtuar edhe në komisionet të tjera parlamentare. Edhe në pokthehet në qendër të vëmendjes sërish COVID-19, kjo për shkak të rritjes së shifrave ditore në 24 orët e fundit janë kryer 366 testime, nga cilat kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 qytetar. Pas disa muajsh pa viktima, sot ka humbur jetën një 72 vjeçari pa vaksinuar. Duke bërë krahasimin me javën që lan pas, sot u përgjysmuan testimet dhe natyrisht u regjistrua një numër më i ulët i infektimeve. Mjekët thonë se prej dy javësh në vendin ton është duke qarkulluar një nën variant i Omikron, i njohur si Omikron 5. Ata theksojnë se kulmi pritet të arrijë në fund të muajit korrik, ku rastet ditore mund të shkojnë edhe në 500 infektime. Gen Stroni, mjeku njohur infektolog, është në lidhje të drejtë për drejtë për radar mbrëmjen e sotme. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje dhe uroj gjithë mirat juve dhe gjithë teleshikuesve. Menduam të gjithë në fakt se nuk do kishim rast t'ju kishim më në ekran për COVID. Mund të flisim së bashku për virozat e stinës, për problematikat pediatrike, sidomos të fëmijëve apo të moshuarve në këto ditë të nxehta, por ja që kemi çuditërisht rritje të shifrave të Omicron 5, po i quajnë që qarkullon aktualisht. Çfarë po ndodh në fakt? Si ka mundësi në këto temperatura të larta, kur ne verën e kemi patur të paqë edhe në vitet kur ishte kulmi i COVID? Pavarësisht edhe kur ishte kulmi i Omikronit, ne pamë që gjatë periudhës së beharit pati rënje në masë të shifrave, por nuk është se u zhduk. E njëta gjë po ndodh edhe tashi, ka atë oscilacionin me amplituda të rritjes dhe të uljes së tyre, të pikut po themi, të Omikronit, dhe që, gjë që ishte dhe e pritshme, qoftë edhe për shkak të mënyrës së jetesës që ne arrim të bëjmë, pra komunikimi më i shpesht me njerëzit dhe më i shtuar ardhja një pjesë të mirë e turistëve. Pra, kjo janë disa faktorë të cilët bëjnë të mundur rritjen e probabilitetit të rritjes së numrave. E kuptoj, kjo është, doktor, është vetëm për Shqipërinë apo në fakt kjo po ndodh në gjithë botën? Jo, kjo është gjithandej.
por para ne kemë vështrimin e përgjithshëm, ne do duhet që të shohim që pikërisht ose të marrim atë që është më e mira në këtë variant. Ne shikojmë që kemi një prekje të personave, por ajo që është pozitive është fakti që nuk kemi raste të rënda në masë. Pra nuk është ajo pjesë që i detyron njerëzit të shkojnë drejt spitaleve për të bërë të mundur okupimin e shtretërve në spital dhe rrjedhimisht mes tyre do jetë edhe do ketë edhe shifra të cilët mund të jenë fatale për për ta. Megjithatë këtë duke parashikojmë dot për vazhdimsinë, sepse ne dimë që kemi sapo kemi hyrë në një kurvë ngritse dhe rrjedhimisht do duhet të shikojmë në dinamik situatën hap pas hapi dhe të gjykojmë në bazë të tyre. Megjithatë, atë çfarë unë shikoj në aspektin ambulator, pra tek pacientët të cilët tashmë janë konfirmuar me COVID, është pikërisht që në këtë rast kemi një prekje të pjesës së rrugëve respiratore të sipërme, pa kaluar në pjesën e traktit të poshtëm respirator për të krijuar pneumoni, atë për të cilën Ate që bënd të Delta, apo që Omikroni nuk e bëri në fakt. Pra si nën varianti Omikroni, kjo ka të njëtë sjellje. Po, është pikërisht kjo, që Omikroni është shumë herë më i zbutur krasimisht me simptomat që Delta dha, apo dhe variantet Alfa dhe Beta. Kështu që, para në këtë këmbëvështrim, ne duhet të jemi të marrim pjesën pozitive, sepse kushdo që po e kalon në trajtat e leta dhe nga ana tjetër, këta persona krijojnë imunitet natyral, edhe duke qenë se fitojnë dhe rrisin antitrupat e tyre. Por duhet të thënë që në përgjithësi Omikroni nuk na i dha këtë lloj problematike dhe kjo ishte edhe pjesa e mirë, pra pjesa pozitive. Për të parë pastaj në dinamik dhe në vazhdimësi, ashtu sikur se parashikimet thuhet që koriku do jetë me një rritje të kulmit, por me gjitha të unë them që maksimumi kulmi i tyre duhet tjetë për dy javë, jo më tepër se sa aq, pra arrin të saturohen këto numrat, që do të topë ndoshta mes i korikut për mendimin tim, gjithmonë, dhe jo fund i korikut, por do shikojmë, do gjykojmë në bazë rastëve. Doktor, që të mund të kuptojmë diçka më tepër, me që se pjesa me madhe njerëzve, ose u vaksinuan, ose e kaluan, me që se zortë këtë ngelu njëri pa e kaluar COVID-in, kryuan imunitet. Në momentet që flasim, duhet të besojmë se ka shterur imuniteti, apo është nën variant i ri që është rezistent nda imunitetit? Në fakt, do duhet të themi për të dyja këto, ka përgjigje po. Që do të thotë, në radhën e parë, nëse ne diskutojmë për vaksinimin, mos harojmë që ne kemi thënë që vaksina ka një rritje të imunitetit ose të antitrupave nga 6-9 muaj. Le të po marrë veten time. Unë vaksinën e parë e kam bërë në janar të 2021. Vaksinën e tretë e kam bërë në gusht shtator të vitit të kaluar. Që do të thotë tashmë po bëhet gati një vit që ne kemi bërë vaksinën e tretë. Që do të thotë që imuniteti ose antitrupat në trupin ti në klas duhet të kenë rëmë. Kjo është në rastin e personave të imunizuar. Në rastin e personave të cilët e kanë kaluar, unë do thoshja që Omikroni në ndryshim me rastet e tjera, nuk, o thuaj se nuk e respektoj ligjin e antitrupave, sepse pam rastet të cilat ishin të kaluar, pra që kishin para praktisht, kishin në pasur një sëmundje, në basa saj kishin pasur situatën e vaksininit, dhe me gjitha të Omikroni bëri të njëtë një gjellë ose arriti që ti preki, por gjithmonë në pushte jo të vështira. Dhe kjo ishte ana pozitive e situatës. Pra, përgjigja do ishte në të dy ato pyetje që ju më dhatë ishin në përgjigja është po. Pra, e kuptoj. Ndërko, sa i takon rrezik shmëris, por edhe mënyrës së përhapjes, kënë në variant që po njëjet si Omikron 5, ku e ka diferencen me tjera? Qëfar keni vënre praktikisht të pacientët tuaj? Simptomat, mënyra e përhapjes, dhe gjithë shka tjetër? Ashtu sikur se gjithë Omikroni, edhe unë e përmënda pak më përpara,
Veçantia e këtij është në dy gjëra shoq në mënyrë të veçantë krahasimisht me gjithë rastet e tjera, por edhe me Omicronin variantet e para, dyta, pra variantet e para të tij. Ky lloj që ne po shikojmë tashti, përveç faktit që qëndron në traktin respirator të sipërm, ku jep humb të zëna, jep dhimbje fyti, jep skuqje të dhimbje fyti, pra inflamacion të pjesës së traktit të sipërm respirator, bëhet e mundur një tjetër e veçantë, pra që nuk ishin tek të tjerë, qëndrimi për një kohë të gjatë të këtyre personave pozitiv, pra që këta persona mund të jenë mund të infektojnë të tjerët për një kohë të gjatë krahasimisht me Omicronin tjetër. Nëse ndërkohë pjesa virale pikërisht ato po them. Pra që në rast jo pjesa e shenjave flas, pjesa e sëmundshmërisht tek personi, se pasaj si mbartës që mund të infektojë të tjerët. Po pra i përmenda, këto janë shenja të cilat janë relativisht të një viroze stinore, por me temperaturë që ky Omicron, ky variant, është shkon deri në 38.39, ndryshe nga rastet e para të Covidit, pra alfa, beta, delta, të cilët kishin një temperaturë subfebrile 37.38, kurse tashi shohim edhe raste me 39 madje. Sigurisht se kanë të pjesën e sipër me traktin respirator. E kuptoj. Po sa zgjat personi i smur? Kjo ishte pyetja. 3 ditë, 5 ditë, 1 javë, 2 javë. Okej, pra ai person shkon deri në 5 ditë. Mesatarisht. Mesatarisht deri në 5 ditë i smur. Ndërkohë që pozitiv ngelet më gjatë. Ngelet gati mund të shkojë edhe 10 ditë. Kjo është tamponi deri pozitiv. Pra, që tamponi deri pozitiv. E kuptoj, kjo është diferenca pra. Profesor, doktor, më falni, profesor. Doktor, çfarë duhet të besojmë? Sepse kujtuam se kaloi, u mbyll çdo gjë, duket si një lloj ringjalli, rizgjimi. Është thënë më herët që do duhet të bashkëjetojmë me Covidin. Do duhet realisht të jetojmë me ankthin se kemi disa muaj pushim dhe pasaj një nën variant tjetër del nga hiçi dhe fillon dhe përhapet? Dgjoj, unë do thosha që këtë shprehje që ti përmende që a do duhet të bashkëtojmë me të, po, tashmë ne mësuam që duhet të bashkëtojmë me të, dhe ashtu sikur të mësuam që Covidi në vetvete ka qenë ndër sëmundjet e pabesa për të cilën ne nuk arritëm dot të krijonim një parashikim të saktë që është nga fillesat e tij dhe nuk e dim sjelljen e tij deri në fund. Pra, ne bëjmë një parashikim të përafërt, por nuk arrim dot që të themi që ok, mbaroi apo direktu ishte apo shumë mendime të ndryshme të cilat ne do donim që t'i kishim. Megjithatë, variantet e ndryshme që vijnë tashmë vijnë edhe si pasojë e ka disa elemente, duke filluar kryesisht nga pjesa e vaksinimit, pjesa e mos vaksinimit për shembull të fëmijëve, e komuniteteve të ngushta të cilët mundet mos janë vaksinuar ose që kanë kaluar variantet e para, pra është një tërsi faktesh të cilat bëjnë të mundur krijimin e varianteve të ndryshme. Megjithatë, ne do jemi të detyruar të ballafaqohemi me atë çfarë del dhe me atë çfarë ne kemi përpara, që si në rastin konkret kemi një situatë, një varianti që unë sinqerisht e konsideroj një variant benin të mirë për shkak se pavarësisht faktit që ka shumë persona që infektohen, por që nuk detyrohen të shkojnë të kërkojnë ndihmën mjekësore pranë spitalit. Megjithatë, do të them që aktualisht në spital ka një lloj rritje të numrave nga 2-3 që ishte para 2-3 javësh, tashmë shifra ka vajtur mbi 10. Kështu që rrjedhimisht ne presim që me rritjen e numrave në pjesën ambulatore, pra të popullatës në shtëpi, sigurisht që edhe në spital do ketë një lloj rritje të këtyre numrave, por pozitivja është që nuk do duhet që të, ose nuk e shikojmë që të ketë humbje të jetës. Dhe kjo është rëndësishme. Doktor, me qënë se për para se të shpërthente ose rishë shpërthente kjo situata e COVID, ne po flisnim për ato që i quajt long COVID ose COVID i zgjatur, pra personat cilët këshim betur me pasoja shumë të ndjeshme për kohë shumë gjatë, dhe këta e një përqindje të konsiderueshme. A janë këta personat më të rrezikuar faktikisht nga Omicron 5?
ndoshta jo, por juve kapët një pikë thelbësore me këtë që juve tha. Sepse e vërteta është që pasojat e COVID-it kanë qenë problematike dhe vazhdojnë të jenë, dhe kjo është edhe arsyeja kur ose një prej arsyeve që ne kur bëjmë promocionin e vaksinës, themi që ok, më mirë të kalojmë, më mirë të kemi një vaksinë qoftë edhe me efekte shumë të pakta ose efekte të vogla anësore, sesa të kemi një COVID të zgjatur ose pasojat që COVID-i lë. Dhe ndër pasojat që ne shikojmë në rutinë janë duke filluar ato të traktit ose të sistemit nervor qendror, i cili bën të mundur qysh nga pagjumësia, humbja e kujtesës, kputje trupore ose një lodhje kronike që konsiderohet e tillë, dhe duke shkuar pastaj në sistemin muskular që sapo e përmendëm, bindje apo lodhje të muskujve dhe të artikulacioneve, dhe duke kapur pastaj dhe sistemet më radh, për shembull sistemin endokrin, ku bindshëm COVID-i bëri të mundur prekjen veçanërisht të tiroideve, por jo vetëm, po kështu edhe të pjesës së pankreasit e me radhë, pra problematikat kanë qenë shumë të mëdha dhe rrjedhimisht ne do duhet që gjykojmë në bazë të tyre. Tashti, nëse do pretendojmë që Omikroni ose ky variant i zëmë të për këta, jo, nuk mund të thuhet kështu. Mm-hmm. Normalisht këta janë verifikuar. Jo, ju i zëmë të për, më shumë ideja a mund të kaloj në gjëndje më të rënduar? Nuk mund të themi do të këtë, sepse çdo person ka një lloj individualiteti ndaj Omikronit, ose më mirë gjatë ndaj COVID-it në përgjithësi, sepse po ta shikosh që COVID-i bëri të mundur pikërisht zbulimin e defekteve ose dobësive që një organizëm njerëzor ka, pra në mënyrë individuale. Çdo person i cili diku më së shumti kishte një problematik, u bëj qartë pikërisht doli në pa nga kalimi i kësaj smundje. Dhe në të njëjtën mënyrë do të kishte qenë edhe kjo, pra a do duhet që të themi që COVID-i i zgjatur ose këta persona do vuajnë më tepër. Në radhë të parë këta kanë një prioritet ndryshe me personat të cilët nuk e kanë kaluar ose e kanë kaluar lehtë, se të paktën këta persona kanë në trupin e tyre paksa më shumë antitrupave, antikorpeve, si të tilla e bën më të kollajshme me kalimin e variantit pasardhës. Kështu që le të shpresojmë që situata të mos shkojë ashtu siç ne nuk do donim në aspektin e shenjave klinike të këtyre personave. Doktor, falenderoj. Faleminderit që ishe radar. Faleminderit edhe për gjithë shpjegimin e situatës. Faleminderit isha me doktor Gent Stronin, infektologun e njohur. COVID-19 duket se është rizjuar tashmë me një variant të ri, i quajtur Omicron 5. Ka një rritje të shifrave në vendin tonë, ka një shtim të moderuar edhe të rasteve që paraqiten në spital. Lajmi mirë është që nuk është i rrezikshëm për jetën e njeriut, nuk bën pneumoni ose nuk arrin të shkaktoj dëmet mëdha në polmone, si kurse e kanë bërë variantet e më parshme. Dalemi të shojmë zhvillimet të tjera. Berati ka përjetuar një ngjarje tragjike ditën e sotme. Një nënë e re vetëm 25 vjeç dhe djali i saj i mitur 6 vjeç për fat keq kanë humbur jetën në ujrat e lumit Osum. Në hyrje të qytetit të Beratit, automjeti me cilin udhëtonin ka devijuar dhe ka përfunduar në lum. Ky është momenti fatal kur 25 vjeçarja Claudia Xhaferaj, që drejtonte mjetin tip Benz, humbi kontrollin dhe përfundoi në lumin Osum. Në makinë me të ishte edhe djali i mitur 6 vjeçar. Aksidenti ndodhi në vendin e quajtur Ura e Re në hyrje të Beratit. Qytetarët e shumtë u bën dëshmitar të kësaj ngjarje. Disa prej tyre u futën në lum për të dhënë ndihmën e parë, por ishte e pamundur. U desh ndërhyrje e policisë dhe e zjarfikësve për t'i nxjerrë jashtë mjetit, por fatkeqësisht nënë e birë kishin ndëruar jetë. Nuk dihen rrethanat se si Benci përfundoi në lum, por sipas pamjeve nga kamerat e sigurisë, 25 vjeçaria fillimisht ka parakaluar një mjet e më pas ka shmangur kamionin që vinte përballë dhe ka humbur kontrollin e mjetit. Sipas hetimeve të para të ekspertizës, dyshohet që 25 vjeçaria të jetë shpërqendruar nga ndonjë zile telefoni apo ka qenë duke i folur të birit, i cili ishte ulur në sedilin e parë dhe në krah mbante një vigon. Claudia Xhafera jetonte në Berat vetëm me djalin 6 vjeçar, ndërsa bashkëshorti i saj është emigrant në Angli.
Gjykata e apelit ka lënë në burg 9 persona të cilët u arrestuan në kuadër të operacionit Plumbi i Art. 18 ngjarje arriti të zbulonte dëshmia e Nureddin Dumanit. 32 është numri i fletaresteve të lëshuara nga SPAK. Gjykata e apelit të posaçëm ka lënë në burg 9 të arrestuarit e operacionit Plumbi i Art. Apeli rrezoi kërkesat e avokatëve mbrojtës, që pretendonin se klientët e tyre nuk mund të qëndrojnë në burg pa prova, dhe vetëm me deklarimet e dëshmitarve të drejtësisë, Nureddin Dumani dhe Erik Hoxhaj. Në burg do të vijojnë të qëndrojnë Petrita Agron Qoli, Elvis Qaushllari, Adrian Uzuni, Fatos Gosa, Gentian Shara, Ilirian Feçi, Altin Doci dhe Leonard Palushi. SPAK firmosi 32 urdhër aresti dhe pas operacionit Plumbi i Art, policia vuri në pranga 9 persona, 9 të tjerëve u komas arrestit në ambjentet e burgut dhe 14 të tjerë u shpallën në kërkim. Pas arrestimit të Nureddin Dumanit, ky i fundit pranoi të bashkëpunojë me prokurorinë, që zbardhi 18 ngjarje kriminale, duke goditur 8 grupe kriminale që operonin në Tiranë, Durrës dhe Elbasan. Mes personave të shpallur në kërkimja dhe emra të njohur si Talo Çela, Suel Çela, Agron Meja dhe Ervis Martinaj. Nureddin Dumani u arrestua bashkë me shokun e tij Erik Hoxhaj në fund të muajit mars në qytetin e Fierit, pasi mbeti i plagosur pas një atentati në papërt e Elbasanit. Protesta e thirrur nga Sali Berisha do të zhvillohet përpara kryeministrisë në datën 7 korrik, duke se asaj do t'i bashkohen edhe ata deputet që ende nuk njohin Sali Berishën në kryet Partisë Demokratike. Sali Berisha nisi ditën e tij të punës me një thirrje për qytetarët shqiptar për t'u bashkuar protestës së 7 korrikut. Për herë të parë Berisha njoftoi dhe vendin ku do të zhvillohet protesta përpara godinës së kryeministrisë. Teksa Partia Demokratike është duke përgatitur strukturat për të siguruar pjesëmarrje të lartë pas ditën e 7 korrikut. Ajo që është ende pa qartë është cilë e deputetëve që nuk e mbështesin dhe nuk e njohin Berishën si kryetar të Partisë Demokratike. Megjithatë, për tej krizës së brendshme, organizimi një proteste kundër qeverisë pritet të bëjë bashkë të gjithë deputetët demokratë. Pa diskutim. Është detyrë qytetare, pastaj detyre si politikan që të marrin pjesë në protestë, sidomos kur kjo është e munguar gati. Partia Demokratike duhet bëjë gjithçka për të ngritur forcën e opozitës. Dhe pa diskutim, njëra anë është forca e fjalës edhe argumentit, e cilës duhet mungojë dhe duhet të jetë më shumë ngjyrshe, por nga ana tjetër pa diskutim, protestat janë mjeti kryesor që jep forcë dhe zemër njerëzve të cilët janë tulatur nga varfëria dhe nga problemet të cilat aktualisht ndodhemi në një sistem krejtësisht autokratik dhe kudo ku shkojnë, domethënë, ndjehen përveç të varfër edhe të shkelur. Kam marr pjesë në çdo protestë që është thirrur, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga Partia Demokratike. Mos harrojmë që nga viti 2013 Partia Demokratike ka organizuar protestat nga më të mëdha që ka që janë zhvilluar në 30 vite, protesta me qindra mijëra qytetar, kështu që nuk kam arsye, përkundrazi, janë pafund arsye që ne duhet marrim pjesë në çdo protest kundër pushtetit e Tiranës. Data 7 korrik në kushtet ku çmimet janë rritur, kur nafta po shkon në stratosferë, ku qeveria i merr parat nga qytetarët dhe ja u jep një grushti oligarkësh dhe nuk kujdeset për asnjë prej shtresave të shoqërisë, pa diskutim që duhet protestuar madje fuqishëm. Duhet të ketë një reagim i cili spare njërë çdo qytetar del aty për shqetësimet e veta, për rallet e veta, po dhe si informë reagimi për të vendosur nën frenjë qeveria cila po kthehet në regjim. Deputetja Flutur Açka thot se rrethanat mund t'ia pamundsojnë pjesëmarrjen në protest, por qytetarve i kërkon të protestojnë. Nuk e di akoma sa kam vendosur. Kam përshtypjen se nuk do të jem këtu. Kam një shërbim prandaj. Po thirrje për qytetarët e Elbasanit që ju përfaqësoni. Po njerëzit janë të lirë, protesta ku ta dish që ku ta djesh të bësh protestë opozitës. Janë të lirë. Kush dëshiron mund të shkojnë protestë patjetër. Duhet dalin protestë. Un kam 30 vjet që shkojnë në protesta. Kam qenë shtatzën, kam qenë me fëmijë të vogël, me fëmijë rritur, kështu që kam qenë 30 vjet në protestat e opozitës. Partia Demokratike ka deklaruar se protesta do të organizohet nga Fronti për Shpëtimin e Shqipërisë, një organizim që do të bëjë bashkë veç forcave opozitare edhe përfaqësues të shoqërisë civile. Ndalime një lajmë të fundit, duket se ka një vrull arestimesh dhe ndëshkimesh në radhët e policisë në Elbasan. Ish drejtues të lartë policisë e Elbasanit janë vënë në arest shtëpie, 6 oficerë të tjerë janë pezulluar nga detyra.
Ata akuzohen për shpërdorim detyra dhe deklarim të rrem, lidhur me ngjarjen e rënd të prillit kaluar ku mbi jetën Pierin Gjuvani dhe u plagosën 4 persona të tjerë. Vendimet janë dhënë nga gjykata e Elbasanit me kërkesë të prokurorisë. Të arrestuar janë Albert Nushi, aktualisht zëvendës drejtor për rendin në Berat dhe Nikolaj Shpalla, ish nën drejtori për rendin në Elbasan. Ne nuk kemi kapacitete të fikim vatrat e zjarit nga ajri dhe me sa duket edhe në vazhdim nuk do të kemi, sepse Ministri Mbrojtjes Niko Peleshi tha se nuk kemi kapacitete për të bler helikopter që të na shërbejnë për një gjë të tillë, por ky reagim i Peleshit ka sjell një kundër reagim atë të opozitës. Nisur nga eksperjenca e një viti më parë, Ministri Mbrojtjes Niko Peleshi u shprej bindu se sërish do të ketë zjarre gjatë javëve të nxehta të verës. Edhe pse foli për situatë serioze, Peleshi i ftuar nga opozita në Komisionin Parlamentar të Sigurisë u shpreh me ironi. Kemi patur një zjarr serioz, të themi, pothuajse serioz në Sazan dhe zoti Xhaferaj e bën sikur është bërë nami. Fajin për reagim të vonja kaloi pushtetit vendor duke thënë se ai është halka e fundit e ndërhyrjes. Qikur zjarri është një vatër e vogël, duhet reagoj lagja, komuniteti, fshati e më pas bashkia me flotën e zjarfikseve, që aty du t'a kërkojnë përgjegjësin. Dhe ku shterojnë kapacitetet e tyre, pa tjetër, do futet forca armatosur, ne jemi halka e fundit. Vijëmsisht e pranon që shteti shqiptar nuk ka kapacitetet e nevojshme për ndërhyrje ajrore. Flota jonë ajrore, si që thash, nuk ka mjete specifike për shuarën e zjarit. Por ne kemi vënë në dispozicion të sistemit të emergjencave civile një mjet. Një prej helikopterve tan, kemi 4 helikopter Kugar, një prej tyre ne kemi në dispozicion të shuarës së zjarreve dhe kemi kovat edhe kavot e mbrojtjes nga zjarri. As nuk i leverdis vendit ton të financojë për blerje helikopterësh. Unë mendoj që ne jemi një vend i vogël dhe nuk ja vlen që ne të investojmë për të patur avionin ton apo avionët tan, sepse një avion kanadër kushton 50 milion euro. Ne nuk mund të investojmë, nuk jemi akoma në atë fazë që ne të investojmë 50 milion euro për ta përdorur një muaj. A ja vlen mendoni ju si antar i Këshillit Ministrave që të ketë një charter personal kryeministri me saltanete me dhoma gjumi, të cilat kushtojnë shumë më shumë se sa kaq? Në vend të helikopterëve zjarret shuhen prej forcave të armatosura me mjete të tjera, me të cilat Peleshi tha se nuk duhet të bëhet ironi. Është tallje me qeverinë që i çoni ushtarët dhe i përdorni ushtarët të Republikës Shqipërisë. I përdor si punëtor të emergjencave civile, duke u dhënë nga një lopatë dhe me gjethe dhe me degëpemësh për çuar zjarret. Ushtarët tan bënin 4-5 orë rrugë më këmb. Ngjitesh më këmb në majt malit, çfarë mund të merrnin me vete? Më shumë se sa një lopatë xheniere. Padyshim që me një lopatë do ishte në majt malit. S'kishte si të shkonte ndryshe. Të bëjnë filma me zjarre, të bëjnë filma me vrasje, të bën filma me përmbytje, po do doja t'ju shifja dhe ju të zjarri, të përmbytja, atjeni të risku aty dhe të bën filma pastaj, se qytetarët janë. Në këtë seancë dëgjimore në kuvend, ministri hodhi poshtë dyshimet që ngritën deputetët opozitës për privatizim të ishullit të Sazanit. Ishte gjithçka për radarin mbrëmjen e sotme, ne do takohemi nesër në orën 19 si çdo ditë për zhvillimet e ditës. Gjithçka e gjeni të pasqyruar në faqen tonë të webit apo të news.pl, në faqen tonë në rrjetet sociale dhe në kanalin tonë YouTube apo të news Albania.